Mos e quani Shqipëri, Greqia e Re apo Maldivet e Lira, via e saj bregdetare është plot me surpriza dhe shtiqet me pamje përallore që ndodhen pikërisht në zemër të saj. Kështu nisë reportazhi i gazetës së njohur britanike The Times, ku gazetarja Mariana Hunt rrëfen ndjesitë e saj gjatë udhëtimit në vendin tonë. Bregdeti i jonit në Shqipëri ka tërhequr një numër në rritje udhëtarësh ndërkombëtar vitet e fundit, fal pikave të përsosura turistike si Ksamili, i cili ka plazhe të bardha të pacënuara të konsideruara në rrjetet sociale si Maldivet e Europës. Mariana Hunt nuk lë pa vizituar qeparojnë Bunecin, por edhe Lukovën, këtë të fundit e konsideron si të preferuarën e saj. Parkun kombëtar të Llogaras, me një sër malesh dhe livadesh alpine me pamje nga Riviera, e përshkruan përmes një retrospektive në të kaluarën. Thotë se pyet e dendura dikur strehuan Jul Cezarin dhe ushtrinë e tij, ndërsa ai luftonte me rivalin e tij të madh Pompeon. Jo vetëm kaq, por relievi i Shqipërisë bodhi edhe zemrat e shkrimtarëve të mëdhenj të kohës, të cilët i kanë dedikuar edhe vargje të ndryshme. Njëri prej tyre ishte shkrimtari britanik Lord Byron, i cili shkroi për Shqipërinë në poemën e tij epike Shtektimet e Childe Haroldit. Gazetarja nënvizon se përveç bumit turistik, kuzhina në Shqipëri po bëhet gjithnjë e më e preferuar, fal lulëzimit të fermave. Në reportazh përshkruan me detaje darkat e silit mezetar, me pjata me oktapod të pjekur në sgar dhe karkaleca, të cilat kanë kushtuar më pak se 18 euro secila.